mendoj që sot duhet më bërë një parakalim se e kemi shkurtuar këtë fustanin e shkret, domethënë nuk është kaq e shkurt për gjithë ju që mendoni, po janë ja 3 kështu shtresa të fustanit që janë përkthyer, fundit më falni, në mënyrë që ngjatë e shkurtër dhe unë të ngjaja e gjatë. Se ndryshe do kuptohesh te sekreti i jetës. Përshëndetje, mirë se keni ardhur në Fandej të gjithë. Ju dërgojmë shumë puthje kështu në mënyrë televizive. Edhe shpresojmë shumë ndër të tjera që kjo e martë, dhe shtash e premte, nuk e di pse më kanë mbetur akrepa tek e premtja. Kjo e martë shkoj shumë mirë për gjithë ju, me dashuri, të mos lodheni në punë, të mos lodheni në shkollë, të mos bezdiseni në kafe, ta gjeni direkt pasuardin e kafes ku ju doni të uleni, të lini dhe bakshishe pse ose dhe kjo është gjë e mirë, të kaloni sa më bukur në rast se jeni në shtëpi, pastaj kjo është akoma më perfekt. Zgjidhja edhe zgjedhja duhet të jetë të ulni në koltukun më të rehatshëm që keni më afër ekranit. Edhe të ndiqni Fandej dhe të na shikoni për gjërat e bukura që kemi të mund të sjellim, duke përfshirë këtu lajme për showbizin shqiptar, për showbizin e huaj, duke përfshirë një këngë të nxehtë që ndryshe e përkthejmë edhe si Hot of the Day nga këto të fundit të lançuara, duke sjellë një international song ku thonë në një vend që mbase rrallë herë ju ka ndodhur ta dëgjoni, ta përmendi, vetëm në rast se jeni ngritur në tabelë në orën gjeografisë mund ta keni përdorur edhe përmendur këtë emrin në fjalë, por është një produksion shumë interesante që do t'ju pëlqejë. Sigurisht do ndalem te komente që ju keni bërë në Facebook, duke i numëruar, duke i lexuar, duke i komentuar këto të fundit. Do të ketë muzikë në çdo segment të Fandej, nuk do të harrojmë pa përmendur edhe ditëlindjet. Një gjë është e rëndësishme, do t'i sillim gjërat në versionin më funny edhe më të këndshëm. Duke qenë se ka ndodhur dhe Golden Globes edhe tematika ishte, domethënë ishte si një kod veshje që duhet vishin gjithë me zezë për të mbështetur dhe suportuar gjitha femrat e dhunuara në mbar botën, kështu që e respektuan të gjithë kodin e veshjes. Ne kemi përzgjedhur 5 veshjet më të mira që u komentuan lart e poshtë në Golden Globes, do t'i kemi pak më vonë në kuadrin e një top 5. Sigurisht do të flasim edhe për konkursin Replay the Fans, se çfarë pritet të ndodhë të premte, duke qenë se ky konkurs tani më është përmbyllur dhe ka dhe vetëm fazën e fundit ku do të shpallim dhe fituesin e iPhone 8-s. Kemi goxha gjëra për të diskutuar, se një këngë dhe filloi Fandej. Gëzuar ditëlindjen të gjitha që festojnë ditën e sotme. I përshëndesim shumë nga studiot e Fandej dhe urojmë që çdo ditë të jetës apo çdo ditë të vitit le të jetë protagonistët e ditës së tyre dhe kam përshtypjen këtë mund ta bëni, preferuar njerëzve që ju zgjidhni, se në rast se ke afër njerëz në zemër, sigurisht që ti e ka që rëndësishëm për të apo për to, që do të bëjnë ty protagonistin e politiçmërisë tonë. Kështu që ky besoj është një mision më vetëm. Që do unë mos filloj të flas me këto fjalitë e librave edhe këto nënvizime që bëjnë nga hera, shkurt dhe shqip gëzuar për të gjithë ato që festojnë sot. Dhe nuk është gjithmonë ditëlindja motivi principal apo i vetmi që ju të festoni, edhe ta teproni pak me alkoolin, edhe me shpenzimet që mund të bëni apo me argëtimin, por mund të festoni për çfarë do lloj motivi. Domethënë jo gjithmonë është e rëndësishme arsyeja pse festoni, e rëndësishme është që dita e gjitha nga fillimi deri në mbyllje të jetë një festë për gjithë ju. Kështu që ju përshëndesim dhe shpresoj ta merrni parasysh këshillën tonë. Vëzhgimi tek këshillat, një tjetër këshill që unë jap pothuajse në çdo puntat Fandej është ajo e të qenurit miq virtual. Jetojmë në epokën kur çdo gjë bëhet në rrjetet sociale, kështu që pse jo, shëtitja ideale për gjithë ju do të ishte në Facebook, në Instagram, apo në Twitter, apo në kanalin tonë në YouTube, apo në website-in tonë intv.al. Gjithmonë në emrin TV Albania, ju mirpresim të bëjeni pjesë informacioneve të këndshme që ne shpeshherë i sjellim në këtë botën e famshme virtuale. Mos harroni edhe të votoni këngën tuaj të preferuar, meqense më kujtohet ta them tani se me siguri do ta harroj deri në fund. Ne të premten, sillim chartin muzikor të javës, ndryshe i vendosim këngët nga vendi 10 tek vendi i parë, ato më të suksesshmet edhe më të votuarat nga të gjithë ju në intv.al/top10. Kështu që keni momentin tani deri te intern për të votuar këngën tuaj të preferuar e për të na ndihmuar për të parë kështu haptazi kush janë 10 këngët më të pëlqyera dhe më të votuara të javës në intv.al/top10. Deri të premten keni kohë për të votuar, ndërkohë ne do ta risjellim në versionin e një programi radiofonik edhe të dielave, çdo të diel vjen faktikisht në orën 10 mëngjesit në frekuencat 105.7 në In Radio. Tani janë edhe personazhe të famshëm ato të cilët festojnë ditëlindjen sot, edhe do të mund përmendja Nina Dobrev. Në fakt unë pëlqej shumë si portret, kam përshtypjen për mua bukuri është kur një portret ka në harmoni që paret me njëri tjetrën. Të pakta janë ato që unë i kam parë si më të bukurat e dheut. Një ndër to më duket shumë simpatike edhe shumë harmonike Nina Dobrev, e cila është bërë 29 vjeç në ditën e sotme dhe është bërë e njohur nëpërmjet Vampire Diaries, të cilët ju e ndiqnim edhe në TV Albania. Gjithashtu feston Kate Middleton 36 vjetorin, kështu që kam përshtypjen në kuadrin e gjithë ditëlindjeve këtu poshtë do të kemi lajme dhe bëhuni gati të lexoni nëpër portale apo dhurate apo si e festoi apo çfarë ndodhi e detajet e tyre. Sean Paul është nga këto personazhet që
ka formulën magjike edhe ka ngrirë vitet. Edhe për këtë jemi dakord gjithë. Po çka se në pasaportën e tij ju mund gjeni 45 vjeç, kjo është krejtësisht e padukshme dhe e pa justifikueshme kur e sheh Sean Paul apo zhanin e muzikës që ai sjell dhe nuk ka verë që ai nuk sjell ndonjë superhit. Edhe kjo mbetet një fakt. Ne do ta sillim tani së bashku me Dua Lipa me No Lie. We the best. Do të udhëtojmë drejt Moldavis. Unë kam thënë është nga këto personazhe që çfarë ka? Fatiori do të kur do udhëtojmë tani direkt zemra, po me muzikë do shkojmë se kështu është lodhje të marrësh biletën, presësh në avion, mund të ketë ndonjë tranzit, domethënë le t'ja kursej vetes këto burokracia tani. Do të udhëtojmë drejt Moldavis. Unë kam thënë dhe thashë pak më herët rastet e shumta që unë mund ta kem dëgjuar këtë vendesh kur çohesha në tabelë në gjeografi dhe mësoja për inerci, jo sepse kisha ndonjë pasion të madh ndaj Moldavis apo shteteve dhe vendeve të saj natyre. Ne do të udhëtojmë për të parë si është situata muzikore andej. E dini tani më që shpesh herë sjellim për të mos thënë çdo javë sjellim international song ose më saktë këngët më të famshme. Në disa vende që nuk shkon mendja ta mendosh ndonjëherë se kush mund të jetë kënga më e preferuar, më e klikuar, më e pëlqyer, më e dëgjuar e të tjerë. Në ditën e sotme në Moldavi kemi zbuluar që e famshme që ka një këngë me titullin Tequila. Dhe ne kur dëgjojmë titullin këngë kështu na kujtohet vetëm Tequila e Qiletës, po ta mendosh mirë. Po ja që edhe në Moldavi këndojnë Tequilas, shumë vonë se sa shqiptarët. Po flasim për një produksion i cili vjen në bashkëpunim në fakt me Blacklist dhe me një band misterioze të quajtur Carla's Dreams. Në fakt, ato kanë vendosur të kenë një low profile në media dhe duan të flasin vetëm me produksione muzikore dhe fakti se kush i bën me vërtet kaq interesant është fakti që nuk e tregojnë portretin dhe zgjidhen të maskohen në mënyra gjithmonë më injë, më cool dhe më të lezetshme. Po kështu ka ndodhur në klipin e Tequilës, janë të maskuar dhe nuk është se e tregojnë profilin dhe portretin e tyre dhe fytyrën e tyre të vërtet, thënë ndryshe dhe thënë shqip. Kënga ka shumë stil, është shumë ritmike, është e kapshme, do ta kërceni, do ta këndoni, gjuhën nuk e di, do ta kuptoni. Po të shëncika, kjo është një ndër këngët më të përfolura të momentit në Moldavi, kështu që e shohim. Më duket se si pas kam bërë koleksion të këtu. Më duket se Orlando Bloom edhe Katy Perry pas kanë bërë një çik gallat me ne, se ne kemi menduar gjithkohë që qajtën dhe hallin që dhe me këto dy janë ndarë, po nuk që i kanë ndarë. Fare madje. Kam vënë re çiftet kanë qejf ta bëjnë të ping-pongun, i bën njerëzit mendojnë se janë ndarë, i bën njerëzit mendojnë se janë bashkë etj dhe nuk e kuptoj se pse. Kështu ka ndodhur edhe me Orlando Bloom dhe me Katy Perry. Në fakt, para ca kohësh u përfol që këto dy ishin ndarë me njëri tjetrin, por që ishin okay, domethënë ishte me konsensus kjo ndarje, edhe ju duke një gjë normale, më duke, edhe pse ne nuk mendojmë të gjithë njëllë. Unë flas dhe Fationi është gjithkohë duke miratuar dhe më duket sikur po them në deklaratë kështu për të kërkuar votën. Kështu thjesht po flas për Katy Perry dhe për Orlando Bloom. Faktet tregojnë që ato janë bashkë akoma, madje kanë kaluar pushimet me njëri tjetrin në Maldive, teksa kjo fundit është shumë zë me turneun, ka gjetë pak hapësirë dhe ka varpuar direkt tek i dashuri, ka përshtypur këtë bëjnë gjithë njerëzit që janë të zënë me punë, prandaj njerëzit e dashuruar dhe ato që bëjnë punën që duan, janë njerëz që nuk i bëjnë keq askujt, se gjatë kohës janë të zënë me punë, siç thot me Katy Perry. Në momentin e parë që kanë kohën e lirë, që supozohet marrën medalla verde me jetën tjetër, shkojnë drejt tek i dashuri, siç ka ndodhur me Katy Perryn. Në fakt, që në disa kohë më parë u përfol që këto mund të ishin me njëri tjetrin se u pa në koncertin e Ed Sheeran kështu të përqafuar, tani më janë fotografuar në Maldives dhe të gjitha këto kanë vërtetuar dhe burime të afërta, madje kanë treguar që gjatë gjithë kohës kanë qenë në një raport dashurie, nuk janë ndarë ndonjëherë, kanë dashur të bëjnë mediat të mendojnë sikur janë ndarë në mënyrë që marrëdhënia e tyre të jetë më private dhe t'i lënë deri diku rehat, por ne ju vajtëm deri në Maldive dhe e kemi marrë vesh ato janë me njëri tjetrin. Megjithëse jemi tek dashuria, një çift i ri në horizont. Bëhet fjalë për Chris Brown që vështirë në fakt është ta shohësh çift këtë të fundit, edhe ta shohësh të dashuruar mbi gjitha. Nuk e di sa nga ju e mbani mend, po pak kohë më parë ne folëm që Chris Brown mund të ishte një lidhje dashurie me këngëtaren, unë do ta quaja kontroverse dhe edhe interesante, me këngëtaren indoneziane Agnes Mo, u pa në festën e DJ Khaled bashkë me njëri tjetrin, tani më janë fotografuar në Disneyland, madje kjo e fundit ka marrë me vete edhe mbesën dhe Chris Brown duket shumë i afërt me këngëtaren e fjalë, i përqafohen me njëri tjetrin, pozojnë afër njëri tjetrit, duke bërë dhe duke mos e fshehur më faktin që janë në lidhje dashurie. Kështu të gjithë mediat kanë shkruar që dysh janë fjalë, janë me njëri tjetrin, po e përitojnë goxha mirë raportin dhe flitet që si rrallë herë, kësaj here, Chris Brown siç duket është i dashuruar me këngëtaren e fjalë. Nuk e di, i pam fotot që kishim në të çifteve apo nuk i kemi parë akoma.
Shohim edhe fotot që po qarkullojnë nëpër portale kudo, që vërtetojnë edhe faktin se Chris Brown jam e është i dashuruar dhe kjo do jetë vajza që Rihanna do t'i bëjë vlog nga ky moment. Nga ky moment e tutje. Kështu që deri tani bëhen diku të 3 raste që Chris Brown fotografohet me këngëtarin indoneziane, edhe është më se fakt, edhe më se e ditur që këto të dy janë të dashuruar. Unë uroj të zgjas sa më shumë. Chris Brown me Loyal vjen tani. Jemi në javën e fundit dhe në fazën e fundit të konkursit Replay the Fan, që praktikisht ka patur shumë fitues. Ne i kemi marrë tani më të gjitha videot që ju keni dërguar dhe ka mbaruar fati që të dërgoni video fani në rrjetet tona sociale. Kemi mbledhur të gjitha videot tuaja dhe janë të postuar në Facebook. Ajo çfarë ju duhet të bëni tani është të bëni share videos tuaj personale nga faqja jon zyrtare në Facebook TV Albania në mënyrë që të merrni sa më shumë shikime. Të premten do të shpallim 3 fitues të Bluetooth speaker, që do të jenë praktikisht 3 videot me më shumë shikime. Dhe javën që vjen, që është edhe java e fundit fare, do shpallim fituesin e madh të iPhone 8-s, do të garohet midis 3 fituesve që i kemi shpallur tashmë në të premte. Kështu që 3 fituesve të premtes parë, të dytë, të tretë, edhe kësaj të fundit që do të vi, do të garojnë me njëri tjetrin për të fituar iPhone 8. Kështu që keni shansin. Ne do të ju njohim sigurisht në vazhdimsi se si do të procedohet në javën e fundit. Keni shansin, ju që keni videot e postuara në Facebook TV Albania, të bëni share në mënyrë që të merrni sa më shumë like. Ne kemi thënë tani më Replay the Fan, jo vetëm që sjell buzëqeshje tek gjithë ju dhe ju bën të kuptoni fuqinë e momenteve që u bëjnë për qeshur, por mbi gjitha ju bën dhe fitues të dhuratë vetëm vaja, siç është një iPhone 8 dhe shumë Bluetooth speaker. Replay the Fan dhe fitoni. Okej, jemi të Hot of the Day, në fakt ne sjellim gjithmonë këngët që sapo janë lançuar, të cilët startin gjithmonë e kanë kështu të fuqishëm edhe me klikime dhe me vëmendje që marrin, pastaj se sa rezultojnë sukses, nëse sa shndërrohen në virus që gjithashtu është një çmim që merr këngën vetvete, mbetet për tu parë. Në ditën e sotme, protagonisti hapësirës Hot of the Day është një fitues, ai është me vërtet një fitues, u shpall fitues edhe mori çmimin e parë në British Got Talent, vetëm për Callum Scott, i cili u bë shumë i famshëm në versionin që i krijoi këngës Dancing on My Own, pa çka se pasaportën origjinale është këngë suedeze, është prodhuar Andeje ka vullën, po Callum Scott e solli në një version që duke bërë këngën të tij edhe të kujton pak James Arthur me Impossible, që gjithashtu i dha asaj këngës në xhiro botërore shumë të famshme, po të njëjtën gjë ka ndodhur, po e njëjta gjë ka ndodhur dhe me fituesin e British Got Talent. Pas suksesit madh që pati me një këngë që nuk ishte e tij, më në fund të ndau mendjen për cilën produksion 100% të tij, një këngë e cila shumë paka që është lançuar, sigurisht versioni vjen në një formë balade duke i qëndruar gjithmonë stilit të tij unik. Ai është 29 vjeç, edhe jo vetëm u bë i njohur për talentin që pati për çmimin, por u bë i njohur edhe për faktin se doli haptasi dhe tregoi edhe prirjet e bindjes e tij seksuale pa patur as edhe kompleksin më të vogël, duke preferuar që njerëzit ta duan për muzikën që ai bën, dhe po jo për atë çfarë ai mund të mbart në jetën e tij personale. Pasi shijoi suksesin e madh, erdhi dhe me singullin e tij debutues që pritet të jetë gjithashtu një sukses. You Are the Reason është zyrtarisht singulli i tij i parë, i mbetet besnik stilit, nuk ka ndryshuar fare, mbetet edhe shumë melankolik. Ne e shohim tani. Okej, unë po ju hidhja një sy kështu komenteve që ju keni bërë në Facebook që e vërtet është janë shumë të lezetshme. Po flisim për këto rastet ku e humbasin durimin. Mua më ndodh ta humbas durimin dhe ta fitoj, edhe nuk e di, të bëj muhabet me durimin në trafik, me së drejtë, se është aq stresues dhe i gjatë trafiku që ti mund të bësh rezumen e gjithë jetës në trafik. Gjithsesi, kjo pyetje ishte për ju sot, e shkruar si në Facebook edhe në Instagram, dhe ne kërkonim përgjigjet tuaja, që do t'i lexojmë tani. Kur ka qenë rasti fundit, kur realisht e keni humbur durimin, me po presim të lexojmë dhe shpresoj të keni nga këto komentet e shprenuara, pse jo. E nisim me Kaydin që thot, momenti i fundit që humba durimin ishte kur një herë, kur mësova deri në 3 natës dhe mësuesja më vuri 9, pastaj debatuam. Normalisht që kemi debatuar se ke humb durimin. Lediana thot kur zihem me vllajin, Baby Boo thot kur u dhura me shoqin e bankës për stilolapsin. Me thënë drejtën, në gjimnaz, një ndër gjërat që unë të vetmet që mbaj mend për të mos thënë është që më humbisnin stilolapsa. Floriani thotë s'mbaj mend të them të vërtetën, por kur kam qenë në shkollë kam pas një shok që nuk mësonte, unë i tregoja kur vinte fjalën në provim, thotë etj. Mirë po, nuk thoshte, mirë që thotë nuk thoshte faleminderit, thoshte po dhe zyshave ju tregonte që unë ju tregoj. Kjo është shumë gallat.
si e ka, jo piksheu para 2 minutash, por nuk na e treguar sepse. Mia thot dje kur uzura me shoqen për shkak të butërinjtit e humba durimin dhe i bëra unfollow në Instagram, por u pajtua. Ua. Për ditë thot Anisa, Danieli thot para 30 minutash, Jurgeni thot kur më krahasojnë me dikë tjetër, Ismaili thot unë durimin e kam si bombë me sahat, në çdo sekond mund të shpërthej, prandaj sapo atërojmë largohem nga njerëzit me cilët jam vetëm. Pasi qetësohem, ju bashkohem prap. Po bravo të qoftë. Vis poshtë Reshlani, që kemi Fatma, sot ishte dita ku më mungonte durimi të përshëndes. Ne të përshëndesim, durojmë ta gjesh durimin. Ergi thot kur më hëngri vllai karamelet. Fans loftot para 2 orëve, raha një çun. Qyqet, çan këto komente të frikshme dhe mbi gjitha kush s'ka bërë like këtu njerë me këtë koment. Këtu po e lëm situatën se filloj të degradoj. Do të kem tek një produksion muzikor që nisur nga fakti që ato dy janë shumë unik në stilin dhe në mënyrën se si këndojnë. Nisur nga fakti që ato janë të dashuruar, kjo e bie të jetë një këngë dashurie, himendaj. Një ndër vajzat më të bukura është që ne kemi parë ndonjëherë në industrinë e muzikës, pastaj të moderimit, por në ekran në përgjithësi është Orinda Huta, pa diskutim, që këtë verë ishte në fokusin e mediave edhe për faktin se u bë nuse dhe një nuse prallash mbi të gjitha. Ne sot kemi bërë atë vizitën që bëjmë tek shumë personazhe të famshëm, vizitën e tyre në Instagram. Në fakt ndonjë të tjera Orinda dallohet edhe për një stil shumë të veçantë, edhe nga këto personazhe që guxon me veshjet dhe shpeshherë cilësohet si një ndër veshrat më mirë nëpër event apo në dukjet e saj televizive. Sot ne do të shëtisim në Instagramin e Orinda Hutës për të parë sa diferencë ka nga fotoja e saj e parë tek e fundit. Shohim foton e parë të gjetur në Instagramin e Orindës. Sikundër mund ta shihni edhe ju vetë, gjithmonë fashion edhe shumë e bukur madje. Fotoja daton në janar të 2014-s, këtu e 4 vite më herët, ka 238 like dhe 3 komente. Sot situata ndryshon, sigurisht. Vazhdon duket shumë seksi, shumë fashion, ka ndryshuar dhe statusin, tani më është e martuar. Postimi i saj i fundit shihet jetë kujtim nga dasma e tyre, 9000 like dhe shumë komente ku kryesisht janë komplimente për Orindën, për dasmën dhe për këto momentet interesante ndër të tjera. Kështu që Orinda është nga këto personazhe që nuk kanë ndryshuar, edhe mbetet gjithmonë me atë portretin me të vërtetë të ngjëllor. Do të shkojmë tek një ndër këngët më të famshme dhe më të preferuara të 2017-s, French Montana dhe Suali me Unforgettable. Mami, dame beso. Madje si për ironi, tani sa po bënin thashë theme për 50 Shades të Great, pavarësisht se ka ndruar titull një 10 herë. E po më thoshte Fationi më solli informacionin që do higë Rita Ora, Fatma do futet Dua Lipa ke filmi. Këtë po diskutoni. Se është bërë kështu lajmi më parë, kalon te Fationi dhe më thotë deri gjithë thashë themet më thotë kë. Se unë shqyr nuk jam tip thashë themesh. Tani, do të mbetemi tek 50 Shades Freed kësaj here që do të vijë, shumë shpejt. Në 14 shkurt kanë filluar të dalin këto ngacmimet, këto teaser dhe këto videot ku prezumohet jetë i fundit, në fakt po nuk jemi të sigurt, aty ndodhet edhe dasma e madhe dhe një vëmendje të madhe për vetë skenave që mund të ketë, për vetë personazheve apo aktorëve të përzgjedhur, një vëmendje të madhe gjithmonë sa herë vjen 50 Shades dhe saga e tij, përflitet për muzikën dhe për kolonën zanore. Këtë vit, kolona zanore principale gjithashtu ka marrë një vëmendje të madhe, këndohet nga Rita Ora dhe Liam Payne, në rast se nuk gaboj. Edhe është një këngë që gjithashtu përbri ngacmimeve dhe videove për filmin, paralelisht ka një sukses të madh edhe vetë produksioni. Ne nuk do të cilëlim versionin origjinal se keni për ta dëgjuar dhe sër dëgjuar gjatë këngës, nëse gjatë filmit, më falni. Ne do të cilëlim një version cover shumë interesant ndër të tjera. Do ta cilëlim tani dhe vjen nga Chris Kelly dhe Nicole Gibson. Jam e sigurt do t'ju pëlqej. Në rast se ju keni një cover song në shtëpinë tuaj, në telefonin tuaj, bëni mirë të na e dërgoni në fandetin TV-pikal. Ndërkohë, shohim këngën e radhës. Okej, do të shkojmë tani tek një personazh shumë interesant, të cilët ne do t'i bëjmë këtë biografinë, do ta skanojmë se kush është në të vërtetë. Është nga këto emra që ti dëgjon shpesh herë, dëgjon produksionet e tyre dhe e humb rastin për të rikthyer dhe për të zbuluar kush është ky personazh. Sot po flasim për Faruko. Zbulojmë emër mbi emër, është një ndër personazhet puertorikan më të njohur të momentit, teksa shohim dhe fotot, ne ndajmë disa detaje për personazhin në fjalë. Carlos Efren Reyes Rosado. Ky është emri i tij, paçka se artistikisht njihet ndryshe. Ka lindur në maj të 91-shit, është 26 vjeç, vendlindje është Puerto Rico, njihet ndryshe si The Most Powerful Rookie.
Filloi karrierën e tij në 2009, gjithashtu përfitoi shumë edhe nga rrjetet sociale për të krijuar një popularitet dhe një famë shumë të madhe. Kulmin e famës arriti kur pati një bashkëpunim me Daddy Yankee, si edhe disa reperë të tjerë latin. Sot ai ka një background vërtet të madh, referuar dhe çmimeve në festivalet më me emër, referuar klikimeve apo dhe fansave të shumë. Ka bashkëpunuar me reperët dhe këngëtarët më të njohur, së fundmi ai vjen bashkëpunim edhe me Nicki Minaj dhe Travis Scott, edhe një këngë e cila gjithashtu është pëlqyer shumë. Sigurisht jetojmë në epokën ku artistët andej nga Amerika Latine po bëjnë namin, edhe një fokus të madh ka ai zhanër muzikor dhe këto personazhe. Një ndër to ishte ky që sa po folëm. Ne do ndalojmë tani tek DJ Khaled me shokët e tij dhe me I'm the One. Më duket se është përhapur, ka nisur 2018 dhe kish fare me fejesa, kështu që kujdesuni për vete se mund të fejoheni pa e marrë vesh. Në fakt, ka patur goxha fejesa këto, dhe kjo është gjë e mirë. Dhe duket është përhapur virusi i fejesave. Më larg se dje ne folëm për fejesen e Taulant Gjakos. Siç duket, në një stadë, në një fazë tjetër më sociale dhe më serioze, e ka kaluar marrëdhënien edhe Moziki dhe Loredana. Të dy u bën famshëm një kohë kështu të shkurtër, madje po flasit çift se secili kishte popularitetin e tij. Dhe ca foto ku rëndshëm goxisnin Bonnie and Clyde dhe krahasoheshin me këtë të fundit për të mos thënë që ishin më mirë tani. Së fundmi po përfliten, në fakt po folën për një ndarje nga disa shenja dhe tregues që morëm nga rrjetet sociale, po janë bashkë, janë mirë edhe kanë kaluar mendohet marrëdhënia e tyre një fazë tjetër për vetë faktin se mediat po aludojnë që janë fejuar. Arsyeja sepse po aludojnë që këto të dy u fejuan tani më është kjo foto janë fjalë. Teksa po kalojnë pushimet në Stamboll, në Turqi. Ato i kanë dhuruar njëri tjetrit unaza të personalizuara dhe kjo ka bërë që mediat të mendoj kanë postuar në profilin e njërit dhe tjetrit. Kjo ka bërë që mediat të mendojmë dhe ne bashkë mendojmë që personazhet kanë nisur vitin goxha mirë, kanë nisur me një fejesë. Të trashëgohen në rast është tillë, në rast se nuk është, kurdo që të jetë do ta themi prapë trashëgohen se nuk furtojmë themi fjalë dhe gjëra të mira. Tani do të shkojmë tek trendi i momentit. Në një kohë ku ne mezi po presim që Restrefi të bëj këngë, ajo nuk bën këngë, po bën zhurmë në një mënyrë apo një mënyrë tjetër. E vetme gjë që dimë që do të thjellë një klip që do të jetë me vërtet shumë i shtrenjtë, i realizuar mirë ndër të tjera, po gjithashtu është përfolur jo më për këngët, as për marrëdhënien e saj të komplikuar me ish menaxherin e saj, flitet ke qenë partner Faton Shoshi, po për këto çizmet me çakmak, me zjarr, me ku dëgjuan ç'është ky trendi i habitshëm që sjell Restrefi së fundit. Kështu që është shkruar gjithandej për trendin e ri të çizmeve me çakmak. Sikundër edhe e shohim në foto, taka e çizmeve bëhet prej cope dhe është një çakmak, kështu që është një çakmak që mban gjithë peshën tuaj dhe këto çizme kushtojnë 878 pound. Kështu të paktën flitet lart e poshtë që mund të jetë shifra, po nuk bëhet erës mund t'ja kemë bërë dhe dhurat që i bërë reklam. Po bëjmë shaka e Restrefi një gjithmonë që sjell trende, edhe është në botën e saj dhe kjo e bën gjithmonë më shumë interesante. Attention është kënga që vjen tani. Të veshura më mirë të Golden Globes i kemi listuar në një top 5 të cilët do ta zbulojmë tani, flasim këtu dhe për personazhe. Së pari është Kate Hudson, është një ndër personazhet që shkëlqeu më shumë tapetin e kuq, me shumë elegancë dhe thjeshtësi. Për të kaluar tek personazhi i dytë, Margot Robbie, aktoreja bukuroshe, ka qenë një ndër personazhet e cila nuk e ka thyer kodin dhe ka kryesuar ngjyra e zezë edhe në veshjen e saj. Së treti, Angelina Jolie, gjithmonë tërheq vëmendje me thjeshtësinë dhe buzëqeshjen e saj. Për të kaluar tek çifti më i rini mbrëmjes është Justin Timberlake dhe Jessica Biel, të jetë elegant dhe sigurisht mbeten brenda kodit, dhe për ta përmbyllur me një personazh nga familja më e famshme në botë, Kendall, që u komentua pozitivisht për veshjen e saj, por u kritikua shumë për aknet që kishte në fytyrë, por se ajo ktheu përgjigjen më sportive të mundshme, edhe që bëri kështu që gjithë bota të ishin dakord me të, sepse të gjithë vuajmë ndonjëherë nga aknet dhe nuk është çudia më e madhe në botë. Do të shkojmë tani tek Selena Gomez. Kemi përzgjedhur gjithashtu edhe nga Facebook disa nga komentet që ju keni bërë për t'i lexuar tani. Sot po flisnim për durimin, lum ato që e kanë. Po flisim për rastet kur realisht e keni humbur durimin. Unë e thash trafiku më të humba durimi së gjë tjetër, nuk e di pse urrej kaq shumë trafiku, apo e rasti ku ti ke një byrë që vëdallisesh për të gjetë parkim, pasi ke parë një 3 vende që vej një kuti çokoladash. Bosh që tregon që është i rezervuar ky parkimi demek.
sa po shef një vend bosh, është dikush më i shkatë se ti që pam, ve makinën edhe ti game over, domethënë e ke të shkruar këtu në bazë. Këto mund të jenë raste që po më kujtohen tani për të humbur durimin. Ndërkohë pyesni edhe ju kush ka qenë rasti i fundit. Mos harroni ndërkohë. Pak më vonë do postojmë një tjetër pyetje në formën një statusi të fandesin Facebook dhe në Instagram dhe sigurisht përgjigjet tuaja, qofshin sa më gallate dhe si këtu ato zemrë, do t'i lexojmë nesër përgjatë fandes, edhe nesër kemi takimin tjetër në 15:2.00 deri në 17:2.00. Tani, disa nga komentet që kemi përzgjedhur janë këto. Sofia thot ditë për ditë dhe ka vënë 3 pike. Do na pëlqen ai kështu të arsyen sepse humbet durimin. Mia thot sot, as Mia nuk na e ka treguar arsyen. Një djalë me emër greqisht e ka shkuar dhe nuk di ta lexoj, thot mbrëm në darkë. Besmiri thot vjet. Sa mi keni kursyer këto shkronja, ama nuk keni treguar askush arsyen. Barbie 10 thot kur më tha mami me ndihmu vllajin për detyrat e shtëpisë. Denisa thot kur një shoqja ime kishte treguar sekrete. Jo durimin, po këtu i bie të kesh humbur dhe shoqen, se durimi është pak të humbasësh në rastet e natyre. Okej, përveç se nuk duhet harroni të komentoni tek pyetja që do të shtrojmë dhe do të postojmë sot në pasditë, nuk duhet harroni gjithashtu për të votuar këngën tuaj preferuar shqiptare në intv.al/top10. Të premten sillen chartin muzikor të javës nga vendi 10 tek vendi i parë, edhe të dielën 10 mëngjesit në radio, e sillemi në një version një programi radiofonik, sërish këngët më të mira shqiptare nga vendi 10 tek vendi i parë. Tani do të shkojmë tek një këngë e huaj. I'm selfish. I got a question for you. Can I get an answer? Gossip Girl do të vinë në 17:2.00. E vërteta është shumë të rinj janë të apasionuar pas këtij seriali, ka situata nga më të çuditshme dhe mbi gjitha është një referencë mirë për të veshur bukur, se personazhi nga i parë tek i fundit me të vërtetë ka një stil interesant në veshje. Sot do transmetohet në 17:00 episodi i radhës, kështu që mos u humbisni. Sigurisht do t'ju pëlqej. Pak më vonë do të jeni në shoqërinë e Kripës dhe Piperit, në shoqërinë e Alfios dhe Indritit, që do të jeni receta të tjera të gatuara nga to dhe shumë tjera për të gatuar, projektuar dhe nga ju në shpitue për të gatuar për njerëz të zemrës, dashuria vjen nga stomaku. 30 minuta pasi të përshëndeteni me Alfion edhe me Indritin, do t'ju lëmë në shoqërinë e Ilirit. Ky i fundit do të sjell informacione të detajuara, ndryshe editorin informativ të quajtur e-news, rreth çfarë do lloj gjëje që ndodh në mbar botën, përfshirë këtu edhe Shqipërisë, dhe kjo është e rëndësishme, meqense jemi tek Shqipëria, çështjet aktuale politike, këto bëmat dhe habit që i lexojmë në portale kryesisht në politik, i sjellin në mënyrën më interesante të mundshme, edhe me batuta që do t'ju bëjnë për të qeshur, kolauduesit perfekt, siç janë Mateo, Vini dhe Marceli, kështu që mos humbisni rastin për të takuar me këto sonte në mbrëmje në orën 19:00. Brusko, që për fillimit të sezonit, mbrëmjet kanë qenë të dedikuara Bruskos, një telenovele shumë interesante dhe shumë pranë realitetit, gjë me këto zbukurime dhe lule që përgjithsisht kanë telenovelat, me situata, me mashtrime, me dashuri të vërteta, me pasion, me ndarje, me bashkime. Do të mundish një episodi në radhës sonte në mbrëmje në 20:00. Në çdo mbrëmje, ora 9 domethënë është gjithmonë për filma që i takojnë zhanreve të ndryshëm kinematografik. Një tjetër film do të vi sonte në mbrëmje dhe Suits është një serial i famshëm në mbar botën, i vlerësuar edhe me çmime, edhe për castin e aktorëve. Ky i fundit do transmetohet afër mesnatës, sikur ndodh me shumicën e serialeve, eksakt për të qenë në orën 23:00. Mbaruam edhe me panoramën e gjërave të bukura që sillen në pjesën e mbetur të ditës. Mos harroni që ndoroni gjithmonë me ne, jo vetëm në programacion televiziv, por edhe në rrjetet sociale. Kjo është gjë e mirë që mund të bëni dhe ajo më e mira e mundshme është të dhuroni dashuri. Mirupafshim. Kill it boom like a warrior. Hit the bomb.